Këtu vëllezër, kur lexojmë, nuk është vetëm se mu argëtu, por se është me përfitu. E përfitimi më i madh është këtu, me përfitu qysh me qëndru stabil ndaj sprovave të ndryshme, ndaj josheve, ndaj zullumit. Çka ka qenë përfundimi këto? Ka qenë shpëtimi i Ibrahimit a.s. Edhe kjo është një objektiv tjetër vëllezër, duhet me pas parasysh. Secili që është në të vërtetën, fundi i mirë është për to. Edhe nëse përballet me sprova të ndryshme, me ashpërsi të ndryshme, me armiqësi të ndryshme, fundi është fitoria, triumfi. Kur u pan ato dy ushtrit, do të thonë ata ushtria e Firaunit duke e ndjek, do të thonë Musa a.s. me pakicën që ishin, ata shokët e Musës thanë na zonën, me frikë të madhe, na zonën. E Musa a.s. e këtu që ka reagu, kella inna ma'i rabbi sejehdin, tha asesi, me mu është Zoti me kishte detin për para, pra pa armikun. Në qatë rast, subhanallah, në qatë momente nuk e ka hup shpresën tek Allah subhanahu wa taala. Ka thonë, Zoti im, me mu është Zoti im, ai ka me muzu. Edhe me njëherë erdhë zgjidhja Allah azza wa jall. Tha në ngjarjet e tyre, thonë, ka i bret me marë, me përfitu, mësime, leksione, për njerëz që kanë logjik. Prandaj njerëz që kanë logjik, çka bojnë? Studiojnë jetët e tyre, që të përfitojnë prej tyre, që të forcojnë në rrugën e Allahut azza wa jall, sepse nuk ka synim më kulmor se sa me qëndru në të vërtetën. E prandaj edhe është me rëndësi me shiku të gjitha mekanizmat edhe faktorët të cilët na ndihmojnë, që janë shtytës, ndihmues që të qëndrojmë stabil në tek feja Allahut azza wa jall. Tha janë ata të cilët Allahu i ka udhëzu. E me udhëzimin e tyre, fe bihudahum iqtadi. Kjo është një dobi gjigante. Ti me udhëzimin e tyre. Do thonë udhëzimi ishte prej Allah subhanahu wa taala. Do thonë shpallje, me çat shpallje ti udhëzohu. E nuk ka thonë me ata. Shikoj, nuk ka thonë me ata, ka thonë me fe bihudahum, me udhëzimin e tyre. Ti udhëzohu. Apo ndjekje udhëzimin e tyre. إنهم الرهط لا ريب فيهم على نجب الفردوس بالنور تسرح. Falëndërimet dhe lavdrimet i takojnë Allahut te baraka wa taala, atë të vetmin e falenderojmë, vetëm prej tij falje, ndihmë, udhëzim kërkojmë, atë të cilin e udhëzon Allahu nuk ka kush që e devion, ndërsa atë të cilin e devion Allahu nuk ka kush që e udhëzon. Dëshmojmë se nuk ka Zot i cili e meriton adhurimin përveç Allahut subhanahu wa ta'ala, dhe dëshmojmë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahut, paqja, mëshira, bekimet e Allahut qofshin mbi të, mbi familjen e tij të ndershme dhe shokët e tij fisnik. Vëllezër të nderuar, jemi duke qëndruar tek faktorët të cilët na bëjnë stabil në fenë Allahut azza wa jall. Sot me lejen e Allahut xhelle xhelalu mundohemi në këto momente, në këto çaste të kësaj dite të bekuar, t'i ndajmë me ju disa prej argumenteve, disa prej teksteve nga Kurani dhe nga suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që na kanë shpjeguar dietarët, që kanë nxjerr duke e përmbledh me një mekanizëm tjetër, me një faktor tjetër i cili na ndihmon që të qëndrojmë stabil në fenë Allahut azza wa jall, e ajo është studimi apo reflektimi rreth ngjarjeve të njerëzve të mirë të kaluar, e në krye prej tyre janë pejgamberat. Pastaj gjithë ata që kanë ardhur dhe kanë ndjekur rrugën e tyre. Studimi, reflektimi rreth tregimeve, rreth ngjarjeve të tyre, rreth asaj që kanë përjetuar ata. Kjo padyshim se na e bën stabil zemrën tonë në fenë Allahut azza wa jall. Dhe këtë e nxjerrmi nga Kurani famëlar, sepse këtë objektiv madhore, këtë synim gjigant, Allahu azza wa jall ja ka përmend pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe për këtë arsye edhe ja ka tregu. Dhe Allahu subhanahu wa taala thot në Kur'an: "Wa kullan naqussu alayka min anba'i ar-rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak." Tha gjithë këto që të kemi shpall ty prej ngjarjeve të pejgamberëve, dhe ka thonë prej ngjarjeve të pejgamberëve. Do thonë janë disa prej çtyre që ka përmend Allahu subhanahu wa taala, sepse pejgamber të dërguar ka pas shumë. Allahu azza wa jall i ka tregu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam disa prej tyre që janë përmendur edhe në Kur'anin famëlar. Për çfarë arsye? Çka ishte synimi kryesor?
Arsyeja bazike. Allah tha, "Ma nuthabbitu bihi fuadak." Tha, që ta forcojmë ty zemrën tënde. Na e dim se baza e udhëzimit, e stabilitetit në fe është në zemër. E këtë e bën stabil, çka? Kur mësojmë, kur reflektojmë rreth ngjarjeve të pejgamberëve. Edhe Allahu Azza wa Jalla ka treguar pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ai të forcohet kështu, që ti bëhet stabil zemra me këtë. Edhe na e ndjekim këtë rrugë, këtë metodologji. Edhe kjo vlen edhe për neve. Ma nuthabbitu bihi fuadak, me të cilën na e forcojmë, e bëjmë stabil zemrën tonë. Edhe në këtë shumica e dietarëve kanë thonë kur ka thonë Allahu Azza wa Jalla në këtë, ka thonë qëllim surja. Edhe pse Qatada dhe Hasan al-Basri kanë thonë në këtë dunja të ka ardhur e vërteta. Do në këtë surë ka ardhur e vërteta. Edhe këshill, edhe rikujtim për besimtarët. Do thonë dhe na si besimtar përfitojmë. Ja shohmi hajrin. Kur të mësojmë, kur të lexojmë për ngjarjet e pejgamberëve, edhe për këtë vëllezër, elhamdulillah dhe në gjuhën shqipe ka vepra të përkthyera rreth historive të pejgamberëve, si kraj e Ibn Kathirit, dietarit të madh Ibn Kathirit. Apo ka dhe tjera vepra, libra për historitë, për ngjarjet e profetëve, po edhe për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, po edhe pas pejgamberit alaihi wasallam, sepse edhe prej tyre përfitojmë. Në kryet prej tyre kush ishin? Sahabët, jeta e sahabëve, jeta e tabiinëve. Dhe këtu kemi libra, fragmente nga jeta e sahabëve, fragmente nga jeta e tabiinëve. Këtu vëllezër, kur lexojmë, nuk është vetëm se mu argëtu, por se është me përfitu. E përfitimi më i madh është këtu, me përfitu qysh me qëndru stabil ndaj sprovave të ndryshme, ndaj josheve, ndaj zullumit. Kur lexojmë, për shembull, kur lexojmë për 950 vite ka thirr tek rruga e Allahut Azza wa Jall. Është mundu njerëzit me i ftu tek ajo që është e mirë, që është e dobishme, tek falja e Allahut, tek rruga e Allahut. Është luftu, është armiqsu me të gjitha metodat, me të gjitha mënyrat. Është përgënjeshtru, ama prap ka vazhdu. Kjo ja lehtëson krejt dietarëve dhe hoxhallarëve. Edhe atyre muslimanëve që janë praktikues të fesë, edhe që i thrasin njerëzit tek rruga e Allahut subhanahu wa taala. Mos me u dëshpëru, mos me u dorëzu shpejt. Edhe nëse përgënjeshtrohet me vazhdu. Sepse kjo është metodologji e krejve të përpara. Kur e shohim për shembull pejgamberin sallallahu alajhi wasallam në kohën e tij, kjo ka qenë padyshim ka qenë një motivam i madh për të. Kur kanë dëgjuar se po thonë çka, po thonë se hirbaz, magjistar, po thonë gënjeshtar. E çka është puna e jonë, e atyre që kanë ardhur pas tij, subhanallahu, kur dëgjojnë për shpifje të lloj-llojshme ndaj dietarëve, ndaj hoxhallarëve. Kjo është padyshim se është lehtësim, prandaj edhe është një objektiv tjetër që është me na lehtësues provat. E pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur kanë dëgjuar këtë fjalë, e çka thot Allah subhanahu wa taala? O kështu, i ka thot Allah, kështu i kanë ndodhur atyre pas para teje. Çdo kush që i ka ardhur atyre prej pejgamberëve, çka kanë thonë ata? Illa qalu sahirun aw majnun. I kanë thonë përveç se kanë thonë magjistar apo që ka humbur mendja, majnun. Kur analizojmë, kur reflektojmë rreth ngjarjes së Ibrahimit alayhis salam, veç se ka thirrë në të vërtetën, e ka kundërshtuar të kotën në të cilën ishte edhe kota më e madhe, që e kundërshton çdo parim të logjikës, ka qenë adhurimi i idhujve. Edhe kur Ibrahim alayhis salam pastaj kur i prish ato idhuj, me çka vendosën ata? Çfarë gjykimi sollën ata? Kanë thonë harriquhu. Thonë me mbytja, çfarë lloj mbytjes? Do thonë lloj më i rëndë, kanë munduar me zgjedh një dënim më të ashpër. Çka? Me djeg. Që të kënaqen kur ta shohin të djeg, të vujt. Subhanallah. Thanë djegne, wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin, dhe ndihmoni idhujt
e juaj, nëse bëni diçka, nëse jeni për atyre që bojnë diçka, wa kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. E Allah që tha, ne i tham, o zjarë bëhu i ftoht, edhe shpëtim për Ibrahimin. E Ibn Abbas i lezër, subhanallah, një dobi që na ndihmon neve, ka thonë, fjala e fundit që ka thonë Ibrahim a.s. para se me gjujt në zjarë, ka thonë, ka qenë fjala madhështore. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Më mjafton Allahu wa ni'mal wakil. E sa i mirë është ai që ja dorëzoi këtë çështje, që i dorëzohen çështjet, që i merr përsipër çështjet. Çka ka qenë përfundimi këto? Ka qenë shpëtimi i Ibrahimit a.s. Edhe kjo është një objektiv tjetër vëllezër, duhet me pas parasysh. Secili që është në të vërtetën, fundi i mirë është për to. Edhe nëse përballet me sprova të ndryshme, me ashpërsi të ndryshme, me armiqësi të ndryshme, fundi është fitoria, triumfi. Edhe nëse arrit tek mbyqja, tek vdekja, nëse jetë vërtetën tek i fitu, se kështu e kemi edhe ngjarjen e Ashabul Ukhdud, dhe kjo është një ngjarje tjetër, për të cilën përfitojmë. E Allah Gjelle Gjelalu lezër për këtë ngjarje, për ata që i kanë ndjek, që ka përshkruajtur Allah subhanahu wa taala? Ai ishte fitore, triumf i madh. Edhe çysh po mbytën është triumf? Po, sepse kanë qenë në të vërtetën. Do thonë e kanë dorëzuar shpirtin e tyre në të vërtetën. Në çdo rast ti ke fitu. Kemi qenë triumf, vetëm se rëndësia është me qëndru në të vërtetën. E këto na ndihmojnë neve, na motivojnë, na përforcojnë me qëndru në këtë rrugë. Ngjarja tjetër, Musa a.s. Sa lloje të sprovave i ka pas, me Firaunin, me popullin e tij. Edhe prap kur nuk i ka humbur shpresën tek Allah subhanahu wa taala. Edhe gjithmonë kanë qenë stabil. Madje një rast Allah subhanahu wa taala ka përmend në Kur'an, edhe kjo na mëson neve, është na përfitojmë. Falemma tara al-jam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Kur u pan ato dy ushtrit, do të thonë ata ushtria e Firaunit duke ndjek, do të thonë Musa alayhis salam me pakicën që ishin, ata shokët e Musës thanë na zonën. Me frikë të madhe na zonën. E Musa alayhis salam këtu çish ka reagu, kella inna ma'i rabbi sayahdin. Tha asesi me mua është Zoti im, kishte detin përpara. Pra pa armikun. Në çat rast subhanallah. Në çat momente nuk e ka humbur shpresën tek Allah subhanahu wa taala. Ka thonë Zoti im, me mua është Zoti im, ai ka më mullzu. Edhe më një herë erdhi zgjidhja Allah azza wa jall, duke u hap deti, duke urdhëruar Allah azza wa jall me imshu detit me atë shkop që ka pas. E pastaj Allahu Gjelle Gjelalu nderoi me këtë mrekulli të madhe që e ndoi të detin për ta. Dhe këto ngjarje vëllezër, me këto ngjarje pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka përfituar. Dhe ka forcuar zemra në fenë Allah subhanahu wa taala. Apo ngjarja e Firaunit me magjistarët, çiko, me një herë pasi që e kuptuan të vërtetën, ju nënshtruan Allahu Gjelle Gjelalu, i than na i besum Zotit të Musës dhe Harunit. Çka tha Firauni? Tha ju a besut para se që aja punë i lejon juve, që këtë është kërcënimi. Kërcënimet, me njëherë, në pas udhëzimit, vinë sprovat të ndryshme, një prej tyre është kërcënimi. Tha ju a besut para se që jap unë juve i lejon, me të vërtetë tha, ajo është ai mësuesi juve i madh. Ai mjeshtri juve që ju ka mësu juve sehrin. Dhe më njëherë me shpifje. Dhe deri përpara i kishte afër veti. Kur e pranuan të vërtetën më njëherë shpifje. Tha, ta shkërcënime, tha, unë e juve, që kom e bo, kom e ja prej durt, edhe kom të këmbyra. Edhe kom ju varë, tha, në trungje të hurmave. Edhe ta shofë, tha, se cili prej neshta, është më i ashpër në denim. Dhe më këmgullës në denim. E që shë përgjigjen e magjistarët, që e këshin pranu, pastaj nuk ishin magjistarë, normal. A më që shë përgjigjen, më njëherë, subhanallah, stabiliteti. Tha, na ty kur nuk kena me dhonë përparësi para provave që në kanë ardhë. Edhe ndaj ati që në ka kriju. I thanë ti gjyko që është të dush. Sepse ti vetëm se në këtë dënja ki me gjyku. Me fjallë tjera, nëse gjykon këtë dënja,
në ahiret, që është i përhershëm, aty nuk i me gjiku, aty ka me gjiku që tërkush. Aty ka me gjiku Allah Gjelle Gjelalu, krijuesi, absolut. Edhe thanë, na me të vërtet i besojmë Zotit ton, shpresojmë që na fali gabimet edhe atë sehrin që na ke imponu ti. Edhe Allahu subhanahu wa taala, Allahu azza wa jall është më i miri dhe i përjetshëm. Pra dhe këto ngjarje vëllezër edhe prej objektivave, prej synimeve madhore për neve është pra që na lehtësoje rrugën tek Allahu subhanahu wa taala, që na forcoje, që na bëje stabil, po edhe të na përgëzoje me fundin e mirë. Sikur se që janë përgëzuar edhe pejgamberët më herët, edhe njerëz të mirë, edhe dietarët më hershëm, të më hershëm që kanë pas gjithmonë në fund triumfi ka qenë për ta. Me rëndësi është ka me qëndru në rrugën e vërtet në rrugën e Allah subhanahu wa taala. Apo kur shohim ngjarjen e Jusufit alayhis salam, çfarë ngjarje madhështore, ka thënë Allahu azza, e ka përshkruar kështu, na po ta shpallim ty ngjarjen më të bukur. Edhe ja vlen edhe shumë e rëndësi me studiu ngjarjen e Jusufit alayhis salam. Edhe çish është ballafaqu, çish është përballë me të gjitha llojet e sprovave, duke filluar tek shtëpia vet, ndaj vëllezërve të vet, që kanë pas inati, që kanë pas xhelozi, që kanë pas hased, që kanë pas smirë ndaj tij. Zullumin e tyre që e kanë bo, duke e gjujt në bunar, në pos, pastaj sprova që kanë ardhë, të një pas njëshme, në fund që ka ishte? Në fund ishte triumfi i madh për Jusufin alayhis salam, nderi i madh për Jusufin alayhis salam, edhe sprova ndaj josheve, edhe këtu sprova shumë gjigante, madhështore që ka qenë me gruan e Azizit, që ka ftu tek mëkati i madh i zinas, e qysh është ballafaquaj me Allah, duke kërku mbrojtjen e Allah Gjelle Gjelalu, duke e nështru Allah, duke e kërku strehim tek Allah subhanahu wa taala. E çto llojet e mënyrët e përballimit të sprovave na bojnë dobi edhe neve, edhe në këtë kohë. Prandaj edhe e kanë përmend si një mekanizëm shumë të rëndësishëm që na forcon, na bën stabil në fenë Allahut azza wa jall, edhe duhet me marrë serioz. Dhe që thash, në krye prej tyre pejgamberëve ishte jeta e pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Prej në fillim deri në fund, me studiu, me shiku, me reflektu rreth ngjarjeve, rreth mënyrës se çish ka reaguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, çish na ka mësuar pejgamberi, çish ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sahabët e pas sabër, edhe vetë çka bo sabër, ndaj lloje të ndryshme të sprovave. Prej tyre ishte edhe sprova e shpifjes, edhe sot vëllezër. Do të thonë, kur dëgjojmë për dietar që shpifet për ta, për hoxhallar që shpifet për ta, gënjeshtar, mashtrues, shpion, krejt këto vëllezër e dim se e kanë bërë dhe më herët me pejgamberët, me njerëz më të mirë. E kush jemi na? Kush jemi na që mos ndaj neve mos bëjnë shpifje? Kur kanë shpif ndaj Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Njerëz më madhështor që ka prej këtë tokë, fytyrë të tokës. Njëri më i ndershëm tek Allah, më i dashur tek Allah azza wa jall, të gjitha llojet e zullumit, e shpifjeve, e gënjeshtrave kanë bërë ndaj to. Madje kanë shpif edhe për gruan e tij, me shpifjen më të rëndë që mundesh me ia bë dikujt. E çysh ka reaguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pastaj jeta, që thash, e sahabëve, apo atyre që kanë ardhur pas tyre, tabiinëve, edhe dietarëve, studimi i jetës së tyre vëllezër. Kjo na ndihmon në rrugën e Allah subhanahu wa taala. Na bën më stabil, na forcon. Në rend parë na forcon zemrën, e zemra është baza. Do thonë që pastaj reflektojnë të gjitha gjymtyrët, do thonë prej çka? Prej zemrës. Sepse zemra është sebebi kryesor, është katalizatori, është motori. E kjo na forcon zemrën. Edhe Allah subhanahu wa taala sa bukur ka thonë: "Laqad kana fi qisasihim ibratun li ulil albab." Tha në ngjarjet e tyre, ka i bret me marë, me përfitu, mësime, leksione për njerëz që kanë logjik. Prandaj njerëz që kanë logjik, çka bojnë? Studiojnë jetët e tyre, që të përfitojnë prej tyre, që të forcojnë në rrugën e Allahut azza wa jall, sepse nuk ka synim më kulmor se sa me qëndru në të vërtetën. E prandaj edhe është me rëndësi me shiku të gjitha mekanizmat edhe faktorët të cilët na ndihmojnë, që janë shtytës, ndihmues që të qëndrojmë stabil në tek feja Allahut azza wa jall. Që të qëndrojmë stabil në fenë e Allahut subhanahu wa taala. Edhe një objektiv tjetër është, do të thonë një synim tjetër është që të
që t'i ndjekim ata. Në atë mënyrë që kanë reagu që t'i ndjekim. Allah subhanahu wa ta'ala thot, ulaika alladhina hadahumullah fa bihudahum iqtadi. Tha janë ata të cilët Allahu i ka udhëzu. E me udhëzimin e tyre, fa bihudahum iqtadi. Kjo është një dobi gjigante. Ti me udhëzimin e tyre. Do thonë, udhëzimi ishte prej Allah subhanahu wa ta'ala. Do thonë, shpallje, me qatë shpallje ti udhëzohu. E nuk ka thonë me ata. Shikon, nuk ka thonë me ata. Ka thonë me fa bihudahum. Me udhëzimin e tyre. Ti udhëzohu. Apo ndjekje, udhëzimin e tyre. E lusim Allahun azza wa jall që na bëjë për atyre të cilët mësojnë, të cilët reflektojnë, studiojnë jetët e pejgamberëve, historitë e pejgamberëve dhe atyre që kanë ardhur pas tyre. E në krye prej tyre është pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Që në këtë mënyrë të forcohemi ashtu që ka qenë forcim, që ka qenë stabilitet për zemrën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Qetë edhe për neve stabilitet për zemrat tona në këtë kohë të vështirë, në këtë kohë dinamike, në këtë kohë për plot fitne dhe sprova të lloj-llojshme me të cilët ballafaqohen ata të cilët e ndjekin në rrugën e pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ata të cilët e ndjekin në rrugën e vërtetë të Allahut subhanahu wa taala.